Mirëmbrëma të ndëruar shikues, mirë se erdhët në edicionin e lajmeve të orës 22 në televizionin publik. Presidenti Osmani ka takuar homologë e lider nga Embar Bota në kuadër të forumit diplomatik të Antalis. Në këto takime u diskutua për rëndësinë e aleancave dhe bashkërënditjes së qëndrimeve dhe veprimeve kërshi zhvillimeve të fundit në Evropë dhe jo vetëm. Në kuadër të kësaj, Osmani foli për rëndësinë e bashkëpunimit global dhe rajonal për paqen dhe prosperitetin në interes të qytetarve. Në kuadër të këtij forumi, Osmani ka shkëmbyer vlerësime rreth zhvillimeve të fundit edhe me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg. Presidenti ka shkruar se në të gjitha këto takime së bashku me zëvendës kryeministrën Gërvalla, potencuan qëndrimin e Republikës së Kosovës në raport me zhvillimet rajonale dhe globale. Ju sjellim tani lajmet e fundit nga Ukraina. Zyrtarët Ukrainas kanë thënë se deri në 30 raketa ruse janë gjuajtur në një bazë stërvitore ushtarake pranë kufirit të Polonisë, që njëherë është edhe antare e NATO-s. Zyrtarët amerikan kanë thënë se çdo sulm në territorin e një shteti antar të NATO-s do të shkaktonte një përgjigje të plotë nga Alianca. Gjithashtu, zyrtarët e lartë amerikan thanë se Rusia sonte do të paguaj çmim të rënd nëse përdor armë kimike në Ukrainë. Zyrtarët Ukrainas kanë thënë se të paktën 35 persona u vranë dhe 134 u plagosën në sulmin në bazën Javoriv. Objekti përdorët për sërvitje me instruktor të NATO-s. Baza shtrihet vetëm 10 kilometra nga kufiri polak dhe përdorët zakonisht për sërvitje të përbashkëta nga ushtria Ukrainase dhe partnerët e saj të NATO-s. Zyrtarët e Shteteve të Bashkuara thonë se asnjë nga personeli saj nuk ishte në vend në atë kohë. Raportet sugjerojnë se që nga fillimi i luftës baza është përdorur për trajnimin e luftëtarëve të huaj dhe për ruajtjen e armëve të dërguara nga jashtë Ukrainës. Sulmi ka bërë që Ukraina të ripërtri thirrjet për një zonë ndalje fluturimi mbi vend, por zëdhënësi i Pentagonit John Kirby përsëri e bëri të qartë se kjo nuk do të ndodhë. Nuk do të kishte kuptim që kjo luftë të përshkallëzohej midis dy fuqive bërthamore, tha ai. E në qytetin e rrethuar juglindor të Mariupolit, i cili ka qenë në bombardime pa shërbime dhe furnizime thelpsore për gati 2 javë, këshilli i qytetit thotë se 2187 banor tani dihet se janë vrarë. Zyrtarët lokal thanë se kishte pasur të paktën 22 sulme ruse në qytet gjatë ditës së kaluar. Në zhvillime tjera, SBA ka paralajmëruar presidentin rus Vladimir Putin kundër sulmit me armë kimike. Në fillim të kësaj jave, Rusia bëri pretendimin e pambështetur se armët biologjike po zhvilloheshin në laborator në Ukrainë me mbështetjen e SBA-s. Kjo është hedhur poshtë nga Ukraina dhe SBA si një pretendim që synon të justifikoj përdorimin e mundshëm të Rusisë të një arme kimike kundër qyteteve në Ukrainë. Well, this is obviously shocking. Këshilltari për çështje të sigurisë së Shteteve të Bashkuara Jake Sullivan tha se SBA dhe aleatët po konsultoheshin nga afër për kërcënimet në rritje. Ai shtoi se çdo sulm në territorin e një shteti antar të NATO-s, pas sulmit raketor të mëngjesit të sotëm në bazën e Javoriv pranë kufirit polak, do të shkaktonte një përgjigje të plotë nga Alianca. E po sot një gazetar amerikan që punonte në Ukrainë është qelluar për vdekje në qytetin Irpin jashtë Kievit. Brent Renaud, 50 vjeç, ishte gazetar dhe regjisor që kishte punuar më parë për New York Times. Shefi policisë së Kievit Andrije Nebutov tha se gazetari Brent Renaud ishte shënjë njësër nga ushtarët rusë. Dy gazetarë të tjerë u plagosën dhe u dërguan në spital. Kjo është vdekja e parë raportuar e një gazetari të huaj që mbulon luftën në Ukrainë. Një nga gazetarët e plagosur, Juan Arredondo, i tha një gazetari italian se ishte me Brent Renaud kur ata u sulmuan. Ishim në për një nga urat e para në Irpin duke shkuar për të filmuar refugjatët e tjerë që largoshin dhe hipëm në një makinë, thaj në një video të publikuar në Twitter. Në një deklarat dhe New York Times tha se ishte thellësisht e pikluar kur dëgjoj për vdekjen e Renaud, por se ai nuk ishte punuar për gazetën në Ukrainë. Renaud ka punuar për herë të fundit për botimin në vitin 2015, tha The Times, dhe ID e shtypit që ai mbante në Ukrainë ishte lëshuar vite më parë. Renaud kishte punuar për një sër organizate ashtë lajmeve amerikane dhe kishte raportuar nga Afganistani, Iraku dhe Haiti. Vdekja e Renaud vjen më pak se 2 javë pasi gazetari Ukrainas Yevheni Skaum u vra kur një kull transmetimi televiziv në Kiev u godit nga granatimet. Disa ditë më vonë një gazetar britanik që mbulon të luftën në Ukrainë u qëllua dhe u plagos pasi u sulmua në Kiev.
Raportuesia për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, pret nga Serbia të dënoj luftën brutale të Rusisë që ka nisur prej javësh në Ukrainë, si dhe të përafrohet me sankcionet e Bashkimit Evropian. Ajo thot se ky është minimumi se çfarë kërkojnë nga Serbia. Me anë të një postimi në Twitter, Viola von Kramon thekson se Serbia po shpërndan fushatën ruse të dezinformimit lehtësisht në tabloidet e tyre. Por, pavarësisht thirjeve të bashkisë ndërkombëtare, Serbia jo që nuk i ka vënë sankcione Rusisë, por kundrazi, sot atje u protestua pro-Rusisë. Në rrugët e Beogradit, u pan qytetarët duke mbajtur pankarta në mbështetje të agresionit të Rus në Ukrainë, madje shumë prej tyre patën të ngjitur shkronjën Z, e cila po mbahet nga tankët dhe mjetet luftarake ruse në Ukrainë. Më shumë holsi nga Beogradi sjell korrespondentja e RTK-s Ana Mari Repiç. Po, sërisht, qytetarët janë mbledhur sot në një protest në Beograd në mbështetjen të Rusisë dhe presidentit Putin. Protesta ishte organizuar nga një grupi të ekstremistëve të djathtë, Patrulla e Popullit. Qytetarët janë dalur me disa dhjetra automjete në të cilat ishte shkruar shkronja Z, simboli forceve ushtarake ruse në Ukrainë, dhe janë parë flamujt serb dhe rus. U kriua një kolonë e cila tani pastaj ka vazhduar me një vozitje për të protestuar në rrugët kryesore të Beogradit. Organizatorët kanë deklaruar se kanë dalur të mbështesin Rusinë në mënyrë paqësore dhe me dinjitet, siç kanë thënë. Protesta serbet për rusët, e cila ishte ndaluar në fakt nga policia, ishte thirrur në rrjetet sociale, gjithashtu ishte paralajmëruar edhe një protest pro-Ukrainës në të njëjtin vend, mirë po ishte anulluar më parë. E situata mes Rusisë dhe Ukrainës ka shqetësuar shumë qytetarë të vendeve demokratike të botës, se po ashtu edhe qytetarë të vendit tonë, të cilët e kanë të freskët agresionin e regjimit sërb. Ndjekim tani një kronikë e cila tregon se si situata në Ukrainë po ndikon në aspektin emocional. Luftën e dytë botërore e përjetoi. 87-vjeçari tashmë është dëshmitar edhe të një lufte tjetër, asaj mes Rusisë dhe Ukrainës. Riza Syla tashmë me rakun thot se nuk e ka për vete. Po e frikë sa du, zolo, hejbi. Qërë, unë për vete i frikë, s'kom për juve. Ju se unë i kom botë 87 vjetë. Situata në Ukrainë pas pushtimit rusë ka brengosur edhe shumë qytetarë të tjerë në Kosovë, por edhe në botë. Jo vesh na po këtë bëta dhe më onë një më brengusën, se luhta nuk është mirë për kërkam. Për psikologun Petrit Thaci, këto përjetime të cilat po manifestohen në format ndryshme, vinë edhe si pasoj e asaj që qytetarët e kanë të freskët kujtimet nga lufta mes Kosovës dhe Serbis. Nisi një shëqëri e dal nga lufta, jo shumë komë par, realisht kemi të freskët astorjet, traumat e mundshme, idetë se çfarë mund të shkaktoj një luftë, pa dyshim që ky kontekst tani botëror i luftrave në mes të një fuqie të madhe botërore, kuptohet që ka prek edhe të menduarit dhe pjesën psikologjike dhe emocionale tek bashkëqytetarët tanë një farë forme, duke të mtu me e mendu se sa është e mundshme që edhe ne të përjetojmë një skenar të tillë, të ngjashëm dhe duke vënë në pikpyetje pra të pjesës atë që si do bëjmë ne qoftë në aspektin ekzistencial, qoftë në aspektin ekonomik, dhe në përgjithësi pra prek pjesëza edhe elementet të që rregullimeve të ankthit, apo dhe ka njëherë ide depresive. Si pas ti, edhe të rinjt mund të ndihen të friksuar, pavarësisht se nuk e kam përjetuar luftën. Ajo shpresë se qytetarët duhet të kuptojnë realitetin dhe të jenë vigilent për rrethanat aktuale. Se Kosova i ka të freskta kujtimet nga agresioni sërbe, dëshmone dhe masakra në tregun e Mitrovicës, njëra prej qindra masakrave që ndodhen në Kosovë. Pikrisht sot në Mitrovicu përkujtua masakra që ndodhi në tregun e këti qyteti 23 vjetë më pare, ku pati viktima dhe qindra të plagosur. Atë ko, forcat sërbe sulmuan me mina hedhës, derisa tregu ishte për plot me njerëz, ndërsa si pasojnë betën të vdekur 6 qytetarë, në mesin e të cilve kishte fëmijë dhe gra, ndërsa u plagosën edhe 128 të tjerë. Përfaqësues të institucioneve komunale dhe asociacioneve të tjera në Mitrovicë, familjar të viktimave dhe martirëve, si dhe qytetarë çdo vit mblidhen në vendin e ngjarjes në ndërim të viktimave.
Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi ka vizituar në Hag ish presidentin e Kosovës Hashim Thaçi dhe ish kryetarin e kuvendit të Kosovës Kadri Veseli. Krasniqi në një postim në Facebook ka shkruar se pret një kthim triumfues të tyre në Kosovë sa më parë. Tutje e kryetari i PDK-s ka thënë se ashtu siç besojnë në drejtësi, të gjithë besojnë se ata bashkë me shokët e tyre çlirimtar po mbahen padrejtisht atje, sepse lufta mbrojtëse e popullit të Kosovës ishte e drejtë dhe e pastër. Ndrojmë tani temë, sot janë bërë 2 vjetë që kur në vendin tonë janë regjistruar rastet e para me COVID-19. Ishte ministri atëhershëm i shëndetësisë, Arben Vitia, ai i cili tregoi se Kosova regjistroi 2 rastet e para me COVID-19. Për këtë periudhë 2 vjeçare, mjekët rrëfejnë për jetimet e tyre dhe sfidat me të cilat u ballafaquan përderisa pacientët me COVID-19 bëjnë thirrje për vaksinim. Kronika e përgatitur nga gazetarja Valmira Halimi sjell detajet. 16 raste të dyshimta në COVID-19, 2 raste kanë rezultuar pozitive. Ky ishte momenti kur Kosova kishte regjistruar rastet e para me COVID-19. Në klinikën infektive me njëherë vërehej fluks e panik, por 2 vjet pas, situata është krejt tjetër. Mjekët rrëfejnë për jetimet e tyre dhe tregojnë se sfida më e madhe gjatë këtyre 2 viteve ishte humbja e pacientëve. Ka pas familje që i ka hub 3-4 antarët, familje që i ka hub për një ditë, është shumë e shtirë, është shumë e rëndë për neve me dalë me ja kuptu lajmin një familjari, ose një familje që së mujtu me ja dalë, a i ka kuptan, është gjendje bukur e rëndë. Po fillimet kanë qenë më të vështira, për arsye se ne nuk e dinim si sillet virusi, ishte i panjohur, ishte një virus i ri, dhe fillimet e para kanë qenë bukur sfiduese, por me nga dalë ne jemi adaptuar, dhe kështu që kemi gjetë një formë të tillë që kemi pasur rezultate. Edhe tani në mjekimin intensiv të klinikës infektive ka pacient, mirë po numri i tyre është më i ulët për në gjendje të rëndë shëndetësore. Që nga 13 mars i vitit 2020, virusi në vendin ton ka marrë jetën e 3126 personave, në mesin e tyre edhe 20 punëtor shëndetësor. E lajmë i mirë është fakti se në klinikën ginekologjike obstetrike është regjistruar numër më i lartë i lindjeve në 2 muaj të parë të këtij viti, krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Hyre Gegaj ka lindur fëmijën e dytë, pavarësisht rrethanave ekonomike. Kum planifikum me zgjeru familjen. Në çfarë gjinie i keni fëmijët? 2 djem, edhe të parin e kam djalë edhe këto djalë. Për hyrën, nuk ka fare rëndësi gjinia e fëmijës. Një, si qik si djallë, së është më rëndësi. Në 2 muajt e partë të këti viti, është regjistruar numër më i lartë i lindjeve, se sa në periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Në vendin tonë krahasuar vitin 2021 me 2020, kemi një rritje të lehtë të numërit të lindjeve. Do të thotë, vitin e kaluar kemi pas 8737 lindje, kemi një rritje të numërit të lindjeve, do të kemi për 2 muaj 150 foshnje, 150 lindje kemi më tepër, se krahasuar me 2 muajt e vitit e kaluar 2021, janë është shkurt. Lindjet që janë shënuar, gjatë këtyre muajve të vitit 2022, si pas gjinis janë, 737 meshkuj dhe 697 femra. Transportuesit rrugor të udhëtimit kanë paralajmëruar protesta nëse qeveria nuk e anulon vendimin për përgjysmimin e çmimit të biletave për disa kategori. Shoqata e transportit rrugor me këtë rast i ka dhënë afat prej 72 orësh qeverisë së Kosovës që të anuloj këtë vendim. Nga Ministria e Infrastrukturës i thanë RTK-s se javën e ardhshme do të përgjigjen për çështjet e ngritura. Vendimi i Ministrisë së Infrastrukturës për uljen e çmimit të biletave për udhëtarët e autobusëve ndërurban mblodhi urgjent të dielën të gjithë operatorët e vendit. Kryetari i Shoqatës së Transportit Rrugor, Rushde Kurtishaj, pas takimit me operatorët njoftoi se Këshilli Drejtues i Shoqatës do t'i drejtohet gjykatës themelore dhe asaj kushtetuese për, siç thot ai, shkeljet ligjore dhe mohimin për të operuar si treg i lirë. Ne presim reflektimin e qeverisë në anulimin e këtij vendimi në afat për 72 orësh dhe të ulet këtu në udhën ekonomike bashkë me shoqatën
dhe të zbatojnë marrëveshjen e shkruar mes qeverisë dhe shoqatës e transportit rrugor të autorëve për subvencionim të transportit rrugor. Nëse kjo nuk aprovohet, atëherë vendimi tretë i shoqatës pason me autorizim që i kanë dhënë shoqatës, këshillit virus dhe gjithë anëtarëve të kuvendit që të organizohet protesta. Ankesa për vendimin e ministrisë patën të gjithë operatorët. Po shkëndes dëgjohet që ka bu ministri, ka bu dhe shkelje kushtetuse. Andaj na si transportuës nuk mund u pajtu me to. Vendimi është shumë i ngushtë, vendimi është shumë i pamatur, vendimi i atakon direkt bizneset, të cilat për momentin e dim të gjithë janë në vijën ekzistenciale. Duhet me njoftu prokurorin e shtetit, unë e peshfryt zë i rastin, pe i kam për para gazetarve, me ngrit kalzim penal, me hulumtuaj, se ky vendim është kundërligjshëm, me ngrit kalzim penal, dhaj personit që e kanë nënshkru këtë vendim. Si pas vendimit të Ministrisë e Infrastrukturës, fëmijët, studentët, invalidët e punës, e luftës dhe pensionistët përfitojnë nga përgjysmimi çmimit të biletës së autobusve. Si pas ministrisë, kjo çmimore hynë në fuqi më njëherë dhe mbetet e tillë deri në normalizimin e çmimeve të derivateve të naftës. Nga Ministria e Infrastrukturës i tha në RTK-s se në fillim të javës do të përgjigjen për çështjet e ngritura nga shoqata e transportit rrugor. E pas rritjes së çmimeve të produkteve esenciale dhe të naftës, hotelierët dhe gastronomët po kërkojnë uljen e TVSH-s, ngjashëm siç kanë filluar të veprojnë disa vende të rajonit. Ekspertët e ekonomisë po konsiderojnë se duhet të bëhet rishqyrtimi i politikave fiskale. Me rritjen e çmimeve në shportën e konsumatorit dhe derivateve të naftës, vendet e rajonit kanë filluar të miratojnë masa antikriz, duke ulur akcizën për karburante dhe uljen e TVSH-s për ushqimet bazë në 0%. Ngjashëm veproi Maqedonia e Veriut ditë më parë, por një kërkesë të tillë kanë edhe nga Kosova hotelierët dhe gastronomët. Na kemi kërkuar që TVSH-ja qysh herët kemi kërkuar që TVSH-ja nuk ka nevojë një herë bile të shpallet e përfunduar me pandemia. Jo, më njerë me 31 vitit kalum, më njerë e ka këthi një gjenë në 18%. Por, e dyta, për shamën, këto krize, do të shtetive me ndu pak ma shumë, me ndu jeke aksizën ose janë format ndryshmet. Thimi i të vëshës nga 8 në 18% në këtë kohë të jarëzakonshme të krizës ekonomike, natërishë e përshkallëzën edhe me tepër, do thotë, dhe thëllon më te për këtë gjendje të vështirë të biznisëve të gastronomisë për të i ruajtur stabilitetin e çmimeve. Rishqyrtim të politikave fiskale duhet të merren nga qeveria e Kosovës, thot profesori i ekonomisë Mohamed Sadiku. Kosova ka nevojë që esencialisht ta rishqyrtoj skemën fiskale dhe sidomos skemën e tatimin mbi vlerën e shtuar, duke vazhduar që këtë tatim të lirojnë nga disa produktet që dhe tjenë esenciale për jetën e njerëzve. RTK ka provuar të marë përgjigje nga qeveria e Kosovës për të kuptuar nëse kanë të një plan veprimi rreth uljes së TVSH-s, por nuk janë përgjigjur. Ditë më parë, pas shrejtimit të çmimeve në produkte të ndryshme, qeveria ndo 50 milion euro për kategorinë subvencioneve në bujqësi. Kemi ndjekur bashkë lajmet orës 22, faleminderit për vëmendje, natën e mirë.